Aktoria, Olta Gjari, Ular Guav, vullnetarisht nga Big Brother VIP Albania. Ajo vendosi të ndërpres, garen për shkak të familjes, por emri i saj vazhdon e komentot edhe pas daljes e saj. Madje ajo habit me deklaratën e fundit, ja pse do e fitoj Big Brother VIP, edhe pse është jashtë. Bëni subscribe që janë shqipes që të informoheni me fakt interesant të shqip. Për këtë, ajo ka reaguar përmes një postime që ka bënë në llogarinë e saj në Twitter, të cilën më pas e ka shpërndarë edhe në Instagram. Olta tha se aq shumë sa po përmendet ajo, sa po mendon që të mund ta fitonte Big Brother VIP Albania edhe pse është jashtë. Realisht, po mendoj që mund ta fitoj Big Brother VIP edhe pse jam jashtë. Kaq shumë sa po më përmendem, jam e bindur që në finale do kem shanset e mia, ka shkruar Olta Gjari.